zoti Krasniqi, kjo fundja, në fakt mbajti në atencion edhe politikën, por edhe opinionin publik. Presidenti Ilir Meta nuk dekretoi ministrin e brendshëm të propozuar nga kryeministri Rama. Një pyetje direkte. A u shkel kushtetuta? Unë mendoj që kemi të bëjmë me shkeljet kushtetutës, sepse kushtetuta e vitit 98 është qartësisht e përcaktuar në nënin 98, sipas cilës presidenti është detyruar të dekretojë ministrin brenda 7 ditësh. Ky është një debat i cili është bërë në nivelet e politikës, presidencës dhe institucioneve të tjera dhe me juristë më të mirë të Shqipërisë që në vitin 2004. Kur kemi pasur gati një situatë të tillë dhe është bërë përsëri pas rotacionit politik në vitin 2005, është bërë nga fundi i vitit 2009 dhe është bërë në vitin 2016. Kështu që ky është debat i shtërruar dhe gjithë kanë qenë në një mendje që presidenti është detyruar të dekretojë ministrin, duke konsideruar ministrin si pjesë kabinetit kryeministrit. Dhe për shkak se kryeministri dhe programi i qeverisë votohen në parlament, atë do thotë që gjithë votbesimi politik ka lënë përpes parlamentit dhe presidenti në këtë rast nuk ka një rol specifik. Por rasti konkret, unë mendoj që më shumë sa akt presidencial është akt politik. Ju thonë është akt politik, po përse mund të mos dekretojë Sandra Leshi? Sepse presidenti ka zgjedhur që as argumente vez mos ta bëjë publike për media, thjesht një fjalë që nuk ka krijuar ende bindje që Sandra Leshi të jetë ministër. Nëse Shqipëria do ishte një vend normal, ne do të kishim sot gjykatë kushtetuese. Dhe në vendin tonë do flisë sot praktikisht me një seancë emergjente gjykatë kushtetuese. Për sa kohë që nuk kemi gjykatë kushtetuese, secili nga aktorët po komunikon me mjete politike. Dhe presidenti ka zgjedhur një mekanizëm politik për të reaguar, duke dhënë një goditje politike, jo vetëm qeverisë, por deri diku të aktorëve politik për t'u treguar që do ta shfrytëzojë maksimalisht mandatin presidencial edhe në funksion të një agjende personale politike. Për sa kohë po ndodh kjo gjë, i gjithë pjesa tjetër e debatit nuk kanë ndonjë vlerë të madhe. Ne nuk dimë pse është dekretuar ose pse është dekretuar shkarkimi i zotit Gjafa dhe nuk është dekretuar ministri i, siç nuk dimë nëse do ndiqet e njëjta praktik në rastet e tjera. Siç nuk dimë pse muajin e kaluar presidenti i ktheu të njëjtin ligj dy herë. Është hera e parë në transicionin shqiptar që ka ndodhur kjo gjë dhe ajo dukshëm në shkelim të kushtetutës. Po për shkak se mazhëranca toleroi rastin fjalë, atëherë u hap rruga që të krijohen precedent të tjerë dhe precedenti mendoj që do vazhdojë edhe në lëvizjet e ardhshme. Për sa kohë që nuk do ketë një vendim gjykatë kushtetuese, unë jam i bindur që shumica e propozimeve të mazhërancës do refuzohen nga presidenti. Ju thani një president politik. Një president politik a mund të shkarkohet nga shumica? Mekanizmi për shkarkimin e presidentit është aq i komplikuar sa praktikisht gati i pamundur. Në raste si Shqipëria, më shumë se shkarkime presidenciale për shkak të akteve që ai bën mund të vijë për shkak një presioni ndërkombëtar ose për shkak një skandali. Por rastin konkret, procedura është shumë e komplikuar, kërkon shumë aktor, kërkon të ketë gjykatë kushtetuese dhe funksionale dhe të kërkon të ketë një lloj frymë të përgjithshme dhe konsensus të përgjithshëm për aktin e presidentit. Të gjithë këto elementë mungojnë, kështu që nuk shoh një mekanizëm që mund të çojë të shkarkimi presidentit dhe presidenti është i ndërgjegjshëm për këtë gjë. Prandaj edhe ai po përdor këtë lloj situate për të dhënë një mesazh i cili do të tregojë që është i pranishëm, është aktor relevant dhe duhet marrë në konsiderat nga aktorët e tjerë politik. Në një situatë të tillë të klimës politike në Shqipëri, ky akt i presidentit a e çon edhe më tej tensionin mes aktorëve të shumicës dhe pakicës e cila vjen të jetë jashtë parlamentit, ku pjesë e pakicës është edhe partia e bashkëshortes së presidentit. Problemi madhor që ne po flasim është se ne po flasim për një vend jo normal. Në Shqipëri nuk është normale që individet të cilët kanë qenë protagonistë skandaleve të ndryshme politike dhe financiare të emrohen postet e larta shtetit dhe që këtu fillon pastaj një lloj argumentimi që nuk lidhet me vendin normal. Në rastin konkret nuk është normale as zgjidhja e presidentit në mënyrë si u bën atko, me një marrëveshje politike jo transparente, nuk është korrekte as mënyra si u ndryshuan ministrat, as zgjidhja e mazhërancës ndaj presidentit, nuk është korrekte as zgjidhja e presidentit ndaj mazhërancës, nuk është korrekte zgjidhja e dy palëve ndaj gjykatë kushtetuese. Kështu që bëhet fjalë për një vend jo normal, në kushte jo normale ku ca njerëz kanë agjenda personale dhe agjenda personale vendosin mbi agjenda institucionale. Dhe në moment që shteti privatizohet dhe shkon pas agjendës personale, ka marrë fund koncepti i demokracisë dhe i shtetit drejtës. Dhe kjo është goditja më e madhe që ne kemi marrë nga kjo gjithë këto zhvillime. Nuk është problemi cili do jetë ministër, cili do vihet, a do funksionojë qeveria, do i ketë numrat e nevojshëm në parlament për shkak se i ka. Por çështja është atë qeverisë së Shqipërisë dhe ne nuk kemi garanci që Shqipëria dhe qeveriset dhe nuk kemi garanci që nuk do hyjmë në kurb të rrit krizës politike që do ketë pasoja vitnashëm për Shqipëri. Në fakt çështja e dekretimit ose mos dekretimit ka qenë e ankimuar edhe në gjykatën kushtetuese nga ish presidenti Nishani. Fakt kushtetuesia nuk e mori në shqyrtim atë.
ka qenë nga rastet e humbura që ka kushtetuese për të krijuar norma. Ideja është që kushtetuta nuk mund të thotë gjitha gjërat. Dhe gjitha rrethana që krijohen në Shqipëri, ne kemi pas situata absurde ku ne kemi pas qeverime me 4 ministra kryesor të shkarkuar dhe me 4 zëvendësministra të komanduar në posta. Një moment të rëndësishëm në atë kohë për Shqipërinë në raport me MSTA-n dhe Bashkimin Evropian. Ne kemi pas situata të tjera përsëri më specifike. Gjykata kushtetuese prandaj është që situata të tilla ose ti parandaloj ose kur krijohen ti zgjidh në mënyrë që krijohet precedentarmen. Gjykata kushtetuese humbi këtë shans në vitin 2016, por për sa kohë që gjykata sot me kushtetuese nuk funksionon, ne nuk kemi ku t'ia vendosim përgjegjësinë dhe për sa kohë që procesi për zgjedhjen e gjykatës së tretë kushtetuese përfshin edhe presidentin, i cili do zgjidh 3 nga anëtarët, atë shpresa që anëtarët e zgjedhur nga presidenti dhe gjykata e re kushtetuese do marrë një vendim kundër presidentit e tjerë e tjerë, janë skenarë të cilët janë më shumë teorik sa praktik. Ne duhet nga kjo nxorrëm mësimin që para që ishte gabuar gjithë strategjia që la vendin pa gjykatë kushtetuese dhe duhet njërë më parë të jetë plotësuar dhe e dyta që shpresa për stabilitet në Shqipëri nuk janë individet, po janë institucionet. Ndërkohë, institucionet duhet që kryeministri kanë zgjedhur që gjatën të largohet në vendin parlamenti ditën e martë, por ndërkohë ka propozuar Sandra Leshaj një zëvendës ministër. A është kjo një rrugë drejt komandimit e Sandra Leshaj në krye të ministrisë së brendshme në këtë periudhë tranzitore? Ishte i pritshëm si akt, sepse qeveria e ka vështirë të rrihiqet pranë një akti presidentit tillë, por ajo që më mungon qeverisë është sila kushtetuese. Akti i parë që duhet bënte qeveria në raste të tilla do duhet ishte një padinë gjykatën kushtetuese me pretendimet e saj për të mbrojtur rendin kushtetues, jo interesat e saj dhe jo raportet e saj aktuale, sepse Shqipëria është më e madhe sa partia. Kështu që fakti që nuk e ka bërë ende këtë gjë, vazhdon të merret me element të tjerë, përfshi dhe emrimin e zëvendës ministrit të komandimit, për mua nuk ka ndonjë thelb të madh në qeverisjen e vendit, dhe as në shimin e situatës. Zoti Gjata, presidenti nuk dekretoi ministrin e brendshëm. Në fakt ky është rasti i parë në 20 vjet me këtë kushtetut. A jemi një pyetje direkte? A e shkeli presidenti kushtetutën? Jo, unë mendoj që jo, nëse presidenti e ka shkel kushtetutën, nuk mund të themi ne, nuk mund të thotë kryeministri, asë presidenti, atë mund të thotë gjykata kushtetuese, sepse në demokraci dhe në sistemin ton demokratik, kushtetues të paktën që e kemi, se çdo institucion, çdo qytetar i thjeshtë, madje çdo institucion deri tek presidenti kanë të drejtën e tyre që ta interpretojnë kushtetutën vet personalisht, siç e din ata. Qofse ka përplasje mendime, shkohet në gjykatën kushtetuese dhe është ajo që bën interpretimin përfundimtar e zgjidh përfundimisht konfliktin kushtetues. Në këtë moment mendoj që unë personalisht, duke parë kushtetutën, nuk e ka shkelur kushtetutën sepse presidenti vazhdoi ta theksoi të njëjtën shpreh, nuk është noter i kryeministrit dhe askujt, ka kompetencat e veta, është institucioni fuqishëm kushtetues. Fakti që kryeministri ka diskrecionin e propozimit nuk do të thotë që presidenti ka detyrimin vetëm firmosje duke mbyllur syt. Në kushtetut nuk ka dispozita të kota. Po një vit më parë presidenti Nishani u gjend në një farë mënyrë në të njëjtën situatë dhe ai tha më detyron kushtetuta të hedh firmën në dekret. Po ju thash pak më parë që secili interpreton kushtetutën si e di vet. Mos më kërkoni mua të bëj gjyqtarin midis Nishanit dhe Zotit Meta, më kupton? Secili ka bërë interpretimin e vet. Megjithëse ajo me ca diun ka një shpjegim të gjatë. Mua më duket se Zoti Nishani ka bërë një shpjegim më jo kushtetues, po politik. Sepse konsideroi Zotin Gjava atëherë meqense ka qenë hetues para 90-s, por kjo nuk është kriter ligjor për të mos e emëruar ministër, me sa diun. Po edhe një herë të mos u vendosim tu përplasje. Ai interpretoi në atë mënyrë kushtetutën. Zoti Meta interpreton kështu. Megjithatë, nëse do kishim gjykatë kushtetuese, do zgjidhen gjykatë kushtetuese. Mi po, si ka thënë kryeministri, më mirë djepin bosh se shejtani tash i leta gjej kryeministri, këtë zgjedhi, djepin bosh apo shejtanin. Pra, a shikoni se duhet domosdoshmërisht gjykata kushtetuese? Pra nuk duhet ishim në këtë gjendje që jemi. Megjithatë, presidenti është në atë sepse nëse një person nuk plotëson kriteret ligjore, figurën morale, ku diun mund të ketë probleme të tilla që nuk e lejojnë të emërohet, se kam për rastin konkret. Unë nuk diskutoj për zotin Leshi, sepse se njoh, se kam iden, flas në parim. Nuk do të presidenti nuk mund të mbyllë sy të firmos pse ja ka sjell kryeministri. Sa raste kemi deputetësh në parlament që kanë hyrë në parlament dhe i ka kapur ligjit të kriminalizimit apo kryetar bashkish, apo historia e dy ministrave të fundit të brendshëm. Jo pak probleme e debate kanë sjell. Normalisht që presidenti do mendohet dhe do ta shikojë me shumë kujdes kandidaturën, kushdo qoftë ajo,
Por kjo nuk do të thotë që është i detyruar të firmosë. Është grada e tij ushtarak ajo që e ndalon sepse në media u artikulua që ishte. Është një shkak, nuk e di çka ka përdorur presidenti, ëh, sepse ai mund ai duhet t'i jap arsye kryeministit, është i detyruar t'i jap arsye, por kjo s'do të thotë që arsye është i detyruar t'i bëj publike, se ka disa arsye që quhen réseau d'état, arsye shtetërore që nuk mund bëhen publike. Mbi fjalë, kush e di çka janë? Tash u zdita them. Çështja e gradës duhet ulur, duhet parë ajo, mund të jetë, po sepse një ushtarak mund të jetë person politik. Bie fjala, po nuk e dija është kjo. Këtë duhet ta sqarojë presidenti. Megjithatë, në qoftë se kryeministri s'është dakord me këtë veprim të presidentit, mund ta çonte në gjykatë kushtetuese. Gjykatë kushtetuese s'ka, atëherë cila është se s'mund të rish të sa të formohet gjykatë kushtetuese pa ministër, të rish pa qeveri. Atëherë çoj një emër tjetër. Në zgjidhën historia. Duke se kryeministri e ka zgjidhur historinë, pasi nesër në një seancë jashtë radhe mbahet do të votohet shkarkimi i gjafës, por zoti Sandër Dheshaj është të propozuar për postin e zëvendës ministrit. Pra e mbron kryeministri atë. Atë e zëvendës ministri e mbron kryeministri direkt. Mund të jetë Sandër Dheshaj ministri komanduar? S'ka ministri komanduar. Zëvendës ministri komanduar. Pa zëvendës ministri komanduar s'ka, nuk i njeh kushtetuta as ligji këto fjalët i komanduar. Bajte këto janë i komanduar, hajde, mund ndodhi në administrat, një drejtor, ose në prokuri, mund të transferohet përkohësisht dhe quhet si i komanduar. Kemi prokurorin e përgjithshëm, të komanduar, e zgjedhur përkohësisht nga parlamenti. Termat e komanduar janë terma gjysmë ushtarak, gjysmë komunist, që janë nga e kaluara. Ai mund ta emërojë zëvendës ministër, nuk e di sa vjen në unison me ato statusin e tij të ushtarakut, është sa vjen e ligjshme. Por mund ta bëj zëvendës ministri. Po kjo nuk mund të vazhdoj pafundësisht, mund të vazhdoj gjatë, duhet ministri. Pikërisht këtë doja të thoj. Sa kohë mund ta lëm ministrin e brendshëm pa? Kjo janë defektet kushtetutës, se nuk është se ka një periudhë caktuar. Kushtetuta ka që brenda 7 ditëve kryeministri emëron ose jo si në rastin konkret dhe brenda 10 ditëve nga dekretimi është parlamenti që emëron ministrin dhe ai bën betimin te presidenti. Kjo kaq është procedura kushtetuese. Në rastin konkret, ai më njëherë kryeministri duhet paraqesë emrin tjetër, sepse ka një gjë tjetër, problemi bëhet politik. Në qoftë se ai lë zëvendës ministrit dhe nuk paraqet emrin tjetër, atëherë i bie që kryeministri s'pas ka emër, nuk ka njerëz për të qeverisur, pra s'ka votat për të qeverisur, atëherë duhet t'jap dorë kryeministrit dorëçën. Kthehet në problem politik kjo. Ju si e keni parë në fakt të refuzimin e presidentit nga ana juridike? Thash pra është kushtetuese, vlerëson ai. Proceduralisht, mendoj nga ana procedurave kushtetuese, ky veprim i presidentit është plotësisht kushtetues. Nuk e detyron ta firmosi. Çfarë arsye ka, unë nuk e di. Ai duhet të ketë arsye, se pa arsye s'mund ta bëj këtë punë, se shkon në shtetin anarki pastaj, është i detyruar të ketë arsye. Po pse si bën publike është problemi i tij. A duhen të bëhen publike në një moment kaq delikat sepse flasim për postin e ministrit të brendshëm? Pikërisht, po sepse kjo është relative. Për vetë faktin se është kaq delikat, mund të mos bëhen pikrisht për delikatesë, nuk mund mos bëhen publike. Por e ç'është paktën në një kohë të më vonshme mund të bëhen publike. Sa mund të rrim pa ministër, pa duke mbajtur zëvendës ministrat? Nuk ka, tani, ju thatë nuk ka një përcaktim kushtetues. Nuk ka një përcaktim. Është ministria më e rëndësishme në. S'ka rëndësi ajo, edhe ministria e bujqësisë, meqenëse ministri është ministër, është pjesë e kabinetit qeveritar, shikohet si antar i kabinetit qeveritar. Ministri më në përgjithësi, jo vetëm për ministrin ku punon, se është ndërmarrë ministria, është organ politik. Ministri më në përgjithësi për punën në qeveri, është pjesë e qeverisë. Kur ikën kryeministri, ikën tërë qeveria, nuk ikën vetëm kryeministri. Kur ikën ministri, ikën vetëm ministri. Prandaj them që është gjitha këto qëndrojnë që thoni ju. Se sa kohë mund të qëndroj këto, nuk mund ta them, por politikisht nuk mund të qëndroj as dhe një ditë, se duket si kryeministri s'ka vota, s'ka njerëz dhe duhet t'jap kryeministri do të bjerë qeveria, pastaj do t'jap dorëçën. S'mund ta qëndroj gjatë. Zoti gjatë, si keni parë largimin e Fatmir Xhafait pikërisht pas super dhe mega aksionit të ministrisë së brendshme ku nëpra nga përfunduan dhe zyrtar të lartë. Ja, mira, tani historia e ministrave të brendshëm në këtë vend është histori e gjatë. Fillon që nga viti 45 e këtej. Gjithmonë kurs kemi pasur një histori suksesi me ministrat e brendshëm, sidomos e majta, ka një histori drastike me ministrat e brendshëm. Tani dy ministrat e fundit të brendshëm patën probleme të mëdha. Njëri u akuzua direkt dhe vazhdon të jetë në akuzë, tjetri pati probleme familjare, të cilat nga pikpamja jo ligjore, por morale apo politike nuk lejonin të ishte ministër. Ai duhet ta kishte thënë dorëçi, ne kemi thënë atë, që në momentin që ndodhi ajo që
çështja dhe t'i hapte rrugë hetimit. Mund të ishte i pafajshëm i vllai i tij për momentin, fakti që ishte dënuar në Itali, s'mund ta vazhdonte. Tani, pse dha dorëheqjen këtë moment? E para një herë dha dorëheqjen dhe nuk detyrohet asnjëri të bëjë një punë që nuk do ta bëjë. Kush do jep dorëheqjen, pse ka kushtetuta? E dyta që dua të diskutoj është ai vetë zoti Gjava nuk ka dhënë arsye se pse dha dorëheqjen. Faleminderit shumë zoti. Faleminderit juve.